Resmi e Kiptiu është një krye familjare që prej vitesh përballet me një seri vështirësish. Një nën që ndonë se në një moshë të thyër, duhet të mendoj edhe për vajzën e saj të sëmurë. Dhamë du më i dhamë shpi për gocën, se po vuj pikën e zezna në këtu. Jam me qunë, me dy qunët, pa martu. Një e kam të martu, po a i shkërdi moshë i sëmurë shumë. Ku të shkoj nana, ku të vete o biri nanës. Jetojt këtu me këte barake. Letë pysi që doktori Lirshani, sa e kanë hangë mitë, e kanë shkly, a i e ka peru këte. Më kanë i mu shumë i shkreti. Ku të vetë, më thoni mu, ku të vetë. Ajo vetëm kam adorës. Këto tapetë, batanija, i shtroj kësaj, që i shkonë banjo, kam adorës, u qarja. Sa vjetës parë? Zgota është 23 vjetë, 25 vjetë. Gjithë jetë e shuka ngellë, u qarja. Kjo në morë që 2 vjetë është paralizu, kë nana. Një që më ka vdek, a i qeshë aty më ka vdek një tani. Miku 17 vjetë, ma shtypi makina. Asë një mas mora, asë jelës më manjeri. Gjithën e ka shumë. Resmia është banore i lagjes nr. 12. Për mikrofonin ton, a e të rëgonë se me gjithë se prej 17 vitesh jeton në këtë banes, vion të ende dyrëve të institucioneve, pasi nuk është e pajisur me certifikat pronësie. Në shtëpinë e saj mungojnë kushtet më elementare. 17 vjetë kam këtu që jetoj këtu në mes durësit. Turp, vota i kam dhanë sa ka dash a i, ti shopësh letrat habitesh. Të gjutrymen e shkret këtu, shkoj me gocën gjitha ni. Asë një nuk një borë, vetëm komshit më japin tapeta, divane, se i vjen keqë për mu. Asë një nuk më japin, asë një nuk në, vetëm komshit gjithë. Edhe bukën komshit më japin. Ma jep këtu pyte për të besoj kërë dilni. Fajza e se e paralizuar e ka të pa mundur lëvizje, ndërsa një nga djemët vuan nga tuberkulozi. Unë jam këtu 6 veta në familje, jetoj. Qunin e kam të smushëm e të tuberkuloz. E kam sa të rejum. Mërë vesh, shqipës jam në në rrjetë gjithë, gjithë lagjës i vjekej. Po të jepës nalë qo është gurët, plot me ujë është. Po me të fërë të ardhur është jetoni? Unë vetë në pensionin tim edhe pensionin e kësaj. Se qunin e kam papun e kam e tuberkuloz e kam smun. Nuk përën, një qunë që e kam e kam papun dhe ate, edhe i shkret shkon janë i punon këshu, ke këto funerali, që një mongë të funeralit. Po merë një unë në intim nga shteti në... Fare, fare, as i gjo. Në gjithë këto vite? Në këto gjithë vite, as i gjo së më kam dhanë. Varfëria është bashkë shëgjëruese e gjithë ditit të kësaj nëne. E gjendur në utë kryq, ajo apelon për ndim. Nuk kam ku të shkoj, ku të vete. Nuk është punas për bukë, se bukë kam. Ja, dy kokra i qepi, për në kom qit, i kile patate, i bim për këte, për se vapë. Resmi e Kiptiu është një shembull konkret i realitetit të tri shqiptar, ku i dopti duhet të luftoj për të mbijetuar. Qipë kënë nëna, vetë me kanatë që kam një të bërë gjithë natë, kënë nëna qipë.